kohë të rëmadhasha bajt kom qenë thmin, kohë të regja slanit, sadika slanit, shabakaj tazit, këty në musa e këta që kanë da plesnia, masa njëna kom qenë si thmin edhe jemi rritë në për troje ty në me ta. Ka pas deri vonë, ka trëshëgimtar, po o puna se mi se u bon shteti jun, edhe ato e paralajmëru me qëtëm në media si ma nuk ka ndamje kështu mes nga tresave sena nik. Ne janë gjugjet, janë gjitha senet, janë, pop, janë shteti jun, gjukata jun, gjitha sa që mos me ja ma dajt e keq, ja në e pe ati, ja pe këti në e në tonë, drejtësia është, urnën e në tonë, se ja po, ka profesora, ka doktora, ka gjukata e ka njëzë disi. Mujnë edhe sot mi marë ato sene, po nuk uhinë. E kena lajmërunën, si nuk ka ma ndamje kështu në për oda, në për anikni. Ndaj mikpritja mbeti një traditë qëndrueshme e trashëguar nga paraardhësit që vazhdon të lulëzoj në familjen e tyre. Aja është se na gjithmonë tonë zbashku krejtë e kemë këto prej familjarve. Kus ka nëdë, në qëtë se kemi shku nëdë o konën, na po që leju më ullë që aty kua mas dere, na udoke si na ullë kry veni. Se pëllot gjithmonë mësafer, pëllot, kur nuk o shu zjemi, nëdë tonën, kur shpia, e vetë me oda jo në konë që tyne që ti rrejthi, kur mësafer jash në komet. A konë i lagun, a konë i mërdhim, a i shkym, a i pa mërë pasi që qush o konë nuk ka pas dalim, si me thonë i varfëve më stashtim mrena. Gjithë ka qenë aty. Tani dhe plus asajna, njoni tjetin ty e avite, kur e kumë pasi, po ma avite a i mota, njën duke me avite këtë tjetin. Pak si maj madha, diqka ke gjithë mund ka qenë kjo rejthi familjar, si i kanë pas të tradita, edhe kur s'kemi guzohë parat parit me fol diqka, në rrugë kemi zatit, mos me përshëndetën, vetë ta bëjke pa e ka. Ta veshim se s'po flerohë s'pash, bre, pa marë pasysh, ku shokon bas, bre, vallaj, s'kom pa, jo kështu e këshyrë, atë shokën, atë diqka, ani, këshyra pep. E të gudza ka luë pa përshëndetje. Si mi konë tafër, po du me thonë se me gjitha këtu familje këtu. Edhe sot që ashtu nuk ka ku sen të keqe. Shkojmë bim. Ku takohëm, flasë e thirëm një unitetin dalëm, pim ka i kafe, rrim. Vinë këtu, krejtë sen të keqe nuk ka.